Aktori Gorkem Sevindik, i njohur për rolet e tij në serialin Esref Ruja, është takuar me presidentin e Turqisë, Recep Tayyip Erdogan, gjatë një eventi publik në një moment që ka tërhequr vëmendje të madhe. Sevindik, i cili kohët e fundit ishte bërë objekt diskutimi pas deklaratave të ministrit izraelit të Sigurisë Kombëtare, Itamar Ben-Gvir, iu drejtua Erdoganit duke thënë, "Siç e dini, Izraeli më kërcënoi." Në përgjigje, presidenti Erdogan u shpreh se nuk kishte dijeni për këtë çështje dhe i uroi aktorit suksese. Ky shkëmbim u shpërnda shpejt në rrjetet sociale, duke u bërë viral dhe duke nxitur reagime të shumta. Ngjarja lidhet me reagimet e mëparshme të ministrit Ben Gvir, i cili kishte kritikuar aktorin për qëndrimet e tij ndaj politikës izraelite, duke e përmendur edhe në një postim publik, ku kishte bërë deklarata të forta për dënime me vdekje ndaj të burgosurve palestinezë. Njohësi i sigurisë, Avni Islami ka reaguar pas vendimit që Gjykata Themelore në Prishtinë i dha Jelena Gjukanoviqit. Islami, përmes një postimi në rrjetin social në Facebook, ka shkruar se sot u vulos drejtësia pasi Jelena Gjukanoviq u shpall fajtore dhe u dënua me 6 vite burgim për spiunazh. Institucionet e Kosovës, duke vepruar si një mekanizëm i koordinuar dhe i pathyeshëm, arritën të dekonspirojnë agjenten serbe dhe rrjetin e saj. Kur në prova dhe faktet e mbledhura nga prokuroria dhe kur involvohet AKI-ja, nuk ka as më të voglin mundësi për t'i kontestuar. Mesazhi është i qartë, në Republikën e Kosovës nuk ka vend për agjente bashkëpunëtorë që cënojnë sigurinë dhe shtetin tonë, ka shkruar Islami. Spiunazh për BIA-n, Jelena Gjukanoviq dënohet me 6 vjet burgim. Ndryshe, Gjykata Themelore në Prishtinë ka shpallur fajtore Jelena Gjukanoviqin, ish zyrtare e OSBE-s, duke e dënuar me 6 vjet burgim për veprën penale të spiunazhit. Sipas akt gjykimit, Gjukanoviq është shpallur fajtore për bashkëpunim me shërbimin sekret serb BIA, duke përcjell informacione të ndryshme që lidhen me sigurinë dhe institucionet e Kosovës.